Jo, Nazar, po lere tash. Doli vet ai. Iku vet djali, doli vet, se e pash iku loja në duart. I tha vllai vet o bëri, tha biri ti me stil o sorgu, kupton dhe La gifti, la supporti, s'ja. La shpërndarjen live-it. Unë iga se jam i e, unë iga se jam i vdekë papale. Po fut me kozin. S'ka internet jo, po s'e shkruan. O vllai, shkruti vllai vet dile bur pa ha bur o, se si pranoi çifsha motrë, pse po këtë, për lere. I tha vetëm. I ka thënë një dile valla, i ka thënë një dile. Dile me stilit tha. Po mirë se atë ta gjuaj ai avion ta gjuaj. Jo, jo, ka dy më, jo një avion, ka dy aviona. Vaj ka e më miku. Po valla, i tha i dil me stil dhe nuk kuptova kur tha aty në loja, i tha i, po normale pse kujton ti se më budalla. Ka që këto përgjigje, kupton? E mirë. E so çfarë bën djali tani që të vjen një popull im të vjen një bole me thënë djali avionat avionat, e kupton do fam djali që iku. Kam thënë ty o që edhe ne tjetër. Do vëmendje djali që iku na lojë. Pa nëse ti paske thënë pse do ta pse ta prish lojën ajo billi, tash i kot. Pas kam bole me thënë hoçë. Ç'se tan kanë hoçë tonë. Ai the ti hoçë dila. I thash, dik me stil, dik me stil, i thash, fillim, kur, kur ikët ju minutën e Po, që pse dhe ti dil me stilë? Po, po. Hajde, vi që kjo avionat morë që shpet. Ka bërë kryonin e me vjellat më betin. Hajde, se më më koka mua, djali, hajde që këtë. Zara, avionat Jo, mi, e, osi, po ti mua mi bën këto skena ti. Zara, avionat qoni, dy aviona, hajde. Më që dy, dua dy aviona tani unë, hajde. Unë se dy, ha, billi, mi që thakë. Jo, jo, osi dhe zarti ku të hedhi dy aviona tani, ose me i thi, olsi, dy aviona. Ora, dhe që më qeshë, E, mos sani një, e, çuna, mos sani njerëz, mos sani njerëz, o shoku. E, jo, la. Ja, dhe se shau të iku na loja, është punë e vet. E di veta, e di më çfarë bën mërës tjetër, s'lozim më, po problemi që ndrojnë që për çfarë s'keni pse sani njerëzit. Ora tani pse hapët lojë me dy aviona? jo? Hape, hape i lojë ju të dy vetëm, ja. Jo, jo, çfarë ju të dy unë vetëm, unë dua aviona. Nga motrën në Azar. Hape ju të dy unë vetëm, shikur ty. Ora sa po ti mua mi bën do skena ti. Hape, hape. Shife shife zhivën 200 mijë tash, ne na. Hape, hape. Ora sa ti the ik aty? Hape, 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 Me çfarë kemi? Dua aviona. Me çfarë kemi? Me dy balena. Ore djali, dua dy aviona. Ore, hape, hape, Më ke dhe mu dy balena, rëpt. Po. Unë asa, që i dhe i ti, Hape, shok, hape. Hape lojë. Pa betoshi dhe ti? Po i thashë unë se s'ma shtrojmë, i thashë unë ikë me Po pse i dhe i ti, ore unë po... E kote thashë dhe po Hape, shok, se na u qëtrun, hape lojë. Ore me që me që dy aviona, dhe me që dy aviona. Hape lojë, në shok. Jo, jo, dua dy aviona, jo, s'ka shansa, jo. S'ti kam unë avion, se s'ke pas me mu, ti shok, i avion të ka, se i Po pse i dhe i ti, ati, pse i dhe i ti? Po pse, që i them unë po i, se lën nam ti, shok. Po pse i dhe ti ikë, Po, kote tu për me bo shaka, me e ka të mua i iku. A, me bo shaka. Po. Hape lojë. Me i zitë me edhe qik avionat a ima. Po do t'i hudhi, po do ta hudhi avioni që ka. Jo, do vi tani, tani. Vi qik tani. Po ai është live, po ta hudhe për avionin, se s'ta maj avion. Më ka dy aviona borxh. Po ta hudhe për se s'ta maj, po po hes ta hudhe. Jo, ta hudhor, jo, do më edhe dy, dy avionat, ka dy avionat. I morëm lojë, lojën e parë dhe lojën e dytë tani. Dy do të hudhi, hape. Hape lojën. Dy aviona më ka. Ore, e bërë intrigant i madh, ose në në madh. Për kohë tu për shaka, për tash Po ti ere intrigant, ore Nazar, po ishte ky ishte tu kërthit, ky ishte tu kërthit s'po gjë. Po Nazar, po s'ke qenë kështu, je bërë intrigant fare ti, o si ka mundësi. Po s'ke qenë djalë çudi, ti ke qenë djalë i mirë, je bërë intrigant do kohët e fundit jo. Po unë djalë i mirë jam prapë shok. Çaj. Po pas ke qenë intrigant i keq jo, ti the ik aty. Ça ka djali, jo, sikur ka pirë dy bidona verë, shia Ça ka djali, me vërte, valla. Si ka mirë djali, ka pirë dy bidona verë djali, dy gota me verë. Kena pas hilen mrena, kena pas hilen shpire, kupton ti apo jo? Ça ka qela, po zoti Hile brenda shpise. Ka rezarti dy aviona borxh, la. I tha Nazar, është Nazari. Ueri. I tha Nazaru, a ik me skemi, tha. Si i morëm lojën unë e babalja. Snipe, snipe. O, o. Në ka dy aviona rezartu. Snipe, t'ja u marri loja, amon. Këta të dy unë vetëm, t'ja u bëj screenshot për gjithë Po mere se të gjë madhe Nazar, mere. E, snipe, snipe, snipe në njoni t'ja u marri. O Nazar, që më prish mua punë të lokalin ti. Ça punë të prisha, përse lënë në mësa që mene. Ti, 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 Po ai ka shoku. Po pse, pse te unë ti do ikësh ti? Ore pse ti ik atje valla? Po kodër me e ngacmu. Si me e ngacmu? Po po lozi ma hapëm lojën. Pse i thua ik ti? Po do ik të i, valla, pse më të dërrita. Mirë, sille çik këtu tani, ti që the ik, sille ti këtu të vitë kostit e tuaj, hajde. Të vitë ti çik dy aviona. E ka thënë Paloka se Paloka i kishte thënë ti toçi të dal. Zoti Çela. O zoti Çela. Do më jesh ato dy aviona ta bëj. Do t'i hudhi se na çmende, po do t'i hudhi. Na çmende o vlla. Ti as çka s'di as i gjos di, valla, vetëm ik si budall. Ka dalë o burr. Bë sabër o vlla ti ta o bukën, që ta, ata, nuk, ata s'vim deri direkt, është një rrugë deri deri Korçë. A ku jetën dhe, deri dhe. Në Vlorë, a ku jetën? Dej ti bi, dej, bënja venin dej të vënë, o vlla. Dej të o bukën, bënja venin ti. Po rrë ka naj kojshi aty, ka ti parkoj, po të kallzoj, ka ti parkoj aty. Po rrë ka naj kojshi, dome ti pagun ti. Po s'pagujën. Je djalë shpërdhat, je më djalë bythqi se në ty këmbë. Kush? O, Më i degeneruar ti e këtu në TikTok. Kush? O, Më djalë Klevis. ti je. Po Kush? pse flet kështu Klevis, se, se do përfundosh situata të këqija rri mirë. E, Pse s'mi dërgon avionat më? Qa s'mi dërgon A avionat? peshe si të shumë, jo, valla. Unë e kush dhe këti. O kari, ishe ka penë njerë, bëj 30 asile, po daj po ta gjuj një kartë plastikës. Bëj 30 plastika. Piçkë. Piçkë. Do lekti, do aviona me shku la 5-7 që ta. E, ika, ika unë vëlla, i nomë, në rrytë zonë. Ah, Ika se që shparë, desha me ta liru ti më parë. Qa u diskutohet? Qa tha? Ke folti për nënën time, po do të jo, qiro, po të ta kapa, do rujt të qiro zoti, prapë. ta rujt zoti. Ke folti për nënën qiro. Hajde ka bekarin. Do të qiro, po më pjetë, Hajde, më ka rrë, do bekarin. të qiro. Do një famë të dy ju qifsha rob në mua të dy ju. Do të qi rob të dyve. Do famë ti, eh? Erdhe për vllajin ti, eh? Vllai jot për dy aviona e bëri veten si rob qir djalë që është. Mama përmend nënën për live atje. Piçke e mutit. Se ka që ish parë vllai jot që bën gjeste. Vetë e kruajti bythën, përveç se mi që bëri gjeste me mua që ja bën ti kështu. Po, s'modhi dhe avionat, më mbani në gojë aty kot. Më përmende familjen, nënën. Pa i bërë asgjë, më vide ti këtu mua, thua të qifsha nënën, po do të qi rob do balli, do të qi rob ty dhe ati, Rezati shatë e dy, do të qi rob të dyve. Do të qi rob të dyve, mbaje mend.